Aici exists rezerimi și bine în sectorul public, nu kërkon costă de modă financiare, por kërkon vullnet dhe përgjegjësi të lartë politike e morale. Qytetarët të Asamblesës së Drenasit nuk flasin kurrë për vështirësitë grave dhe as për mundësitë për zgjedhjen e tyre. Mirë po, me hyrjen e qytetarëve të lëvizjes së vetëvendosjes në Asamblenë e Ardhshme të Drenasit, kërkesat e grave do të jenë prioritet për angazhimin tonë institucional. Një nga problemet që vërtet shtetis shtetë për parë dhe nuk zhvillohet, pra është fjala për korupcionin. Ty e posë për asysh që ku dëmë në institucionin qeveri i dikasterit e soj, ajo si smuni është mëndohet në nivel lokale, në ndaj në Drenas është në shumë raste e fiksuar. Dhe duke njohur për sofërmi kandidatin për kryetar komunë, zotëri Fatmir Demamën, dhe duke i po si vit e juja që jeni kandidat për asamble komunale, unë jemi sigurt që kë njeri të cërën e dëshëran të vendosja, jeni ju këtu që jeni para meja. Dhe ju jeni ata të cilët nesër me ardhjën e vendosjes në pushtet, me përfasimin tuaj në asamble komunale,